Rritja e kërcënimit rus në Ballkan dhe Europë ka vënë në lëvizje amerikanët. Pasi nisi lufta në Ukrainë, Rusia lëshoi në ndetëse dhe anijet e saj në mesdhe, por nuk mbetën pas dhe amerikanët, të cilët i ndjekin kudo. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë flotën e tyre të gjashtë në mesdhe, në krye të së cilës qëndron gjiganti USS Harry Truman, por së fundmi janë ankoruar dhe anijet e tjera. Mediat amerikane raportojnë se grupit i është bashkuar anija bërthamore USS Bush, së bashku me flotën e saj shoqëruese. Navy Times raporton se USS Bush pritet të marrë drejtimin e flotës, pasi amerikanët synojnë televizin anijen Truman. Truman, i cili filloi misionin në dhjetor 2021, e përmbushi stacionimin e flotës së gjashtë pasi avionët Carrier Air Wing 1 përfunduan misionet me aleatët e NATO-s. Tani do jetë Bush që do të punojë me aleatët europian, thuhet në shkrim. Po sipas tyre, ditët e fundit është rritur aktiviteti dhe i aleatëve të tjerë të NATO-s, pasi fluturojnë avion dhe lundrojnë anije. Dyshimet janë se në mesdhe ndodhet një ndërtesë ruse dhe amerikanët me aleatët e tjerë kanë vënë në monitorim. Pak javë më parë u larguan ndërtesia Marshall Ustinov dhe dyshimet janë se Moska ka sjellë një tjetër ndërtesë. USS Bush ka hyrë përmes ngushticës së Gibraltarit dhe është në gatishmëri për ball Italis. Ndërtimi i kësaj anije nisi në vitin 2003 dhe përfundoi pas 65 vitesh me një kosto prej 6.2 miliard dollarësh. Anija ka një gjatësi prej 333 metrash dhe mban ngarkesë mbi 100 mijë ton, duke e bërë atë një nga luftanijet më të mëdha në botë. Shpejtësia e saj maksimale i kalon 30 nyje. E pajisur me dy reaktor bërthamor, ajo mund të lëvizë për më shumë se 20 vjet pa karburant. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.